Atëherë ju mirë se ardhjen prindërve radhë parë. Dhe një urim të veçantë është për ditën dhe festën e 7 marsit, gëzuar kolektën e ruar. Gëzuar nxënës të dashur. Gëzuar dhe ju prindër që kontriboni për fëmijët tuaj, për shkollën dhe për vazhdimsinë e mëtejshme të jetës, plot dije dhe kulturë. Ne si në çdo fest përpiqemi të organizojmë diçka simbolike. Edhe sot menduam që së bashku me ju të ndajmë këtë urim, këtë fest të dijes, festën e diturisë, festën që është simbol i hapjes së shkollës së parë shqipe, dhe ne dhe të tërë ju mani mend mësuesit tuaj të parë. Shkolla është ajo që përcjell hapat e fëmijëve drejt rrugës së dijes, drejt pjekurisë të tyre, dhe gjithmonë nuk harrohet dhe nuk largohet asnjëherë nga vëmendja e çdo fëmije, e çdo të rrituri mësuesi i parë. Për mua është edhe ditë emocionale, pasi e festoj gati për të 30-in vit, dhe si çdo 7 mars, ne mësuesët kemi atë veçantinë tonë që të ndajmë sa më mirë gëzimet me ju, emocionet, por edhe urimi që del dhe buron nga zemra e çdo fëmije dhe nga zemra e çdo mësuesi për vazhdimsinë e mëtejshme në rrugën e jetës dhe në rrugën e dijes në mënyrë padiskutueshme. Shkolla jon ka bërë hapa dhe bën përpjekje për të konsoliduar mëtej dijet tek fëmijët, për të transmetuar kulturën bashkohore, dhe besoj deri tashmë jemi në rrugë të mbarë. S'më ngelet gjë tjetër se të uroj edhe një herë gëzuar 7 marsin. Festofshim gjithë jetën mësuesit dhe veçanërisht nxënësit të urojnë dhe të festojnë me mësuesit e tyre. Gëzuar! Një urim pa diskutim do japë edhe për nenat, motrat, gjyshet. Dhe ato gëzuar 8 marsin, se troket janë prag e prag dy festat, prandaj dhe ato të kenë festën e tyre, i urojnë përzemërsisht dhe të festojnë me familjet apo me njerëzit e tyre. Gëzuar dhe 8 marsin të dashura nëna, motra, gjyshe. A një pavonuar ko, them që lecilojmë të spektakl modest që kam përgatitur mësuse Rudina me mësuse Zamiren, dhe ne pa tjetër që do shijojmë tingujt melodios të fëmive, recitimet, interpretimet, dhe ti dëgjojmë me kënajsi dhe me vëmën. Faleminderit. Përshëndetje mësues. Përshëndetje të ftuar. Përshëndetje të gjithë nxënësve të shkollës sonë. Mirë se keni ardhur në programin tonë. Urime lule dhe këngë për ju. Ju ftojmë të gjithëve që kohë me kohë le të përcjellim urimin që del nga zemrat tona. Gëzuar festën të dashur mësues. Program të bukur artistik me fjalë këngë dhe fjalë zemre, ju përshëndesim. Ju përshëndesim dhe ju urojmë ju që për çdo ditë hapni për ne rrugën e dritur të dijes, duke na bërë më të mençur dhe më të ditur dhe më të mirë. E veçantë e bukur kjo ditë sot, ditë që na jep gëzim, emocion dhe lumturi për ju mësues. Po, vërtet, Angela, Angelos dhe Gilda, i shohim sot mësuesit tanë të dashur aty në vendin e nderit, ashtu flokëbar, dinjitos e fisnik, të eshtur e të mençur me shikim gjithmonë nga ne dhe ne krenohemi me ta. Të shtrit mësues, sot, vetëm sot që urini të eshtur e të mentuar, dërsa ne ndajmë emocionet që valla do t'ju përshëndesim dhe dërojmë asu se e meritoni, a do të shprehim të minjonin që kemi për ju? A do të arrijmë të japim fjalës për ju? Peshën e duhur, ëmbëlsinë e saj? A do të mundemi të japim këngës për ju? Të japim vargut e poezisë sonë forcën e duhur, ndjenjës, valës e tingullit, ritmi dhe melodinë e bukur. Por sot fjalën e kemi ne. Dhe u sigurojmë se përderisa fjalët dalin nga zemrat tona, ato kanë veç ngrohtësinë dhe dashurinë për ju mësues të shtrenjtë. Urime! Me këngë valle, plot lule urime, juftojmë të gëzojmë së bashku. Gëzuar festën, më gëzuar 7 marsin, gëzuar! Ta nisim koncertin ton me këngën O mësues i dashur. Festën e mësuesit, ne
Recitoni Joela. Ku mësuesja qesh, bat shumë e bukur, ndaj, u mësu më shumë gjithnjë ta bëj të lumtur. Reciton Ambra. Mamin portet marsin, forte pusa un, dhe në vesh i thash, qofsh e lumtur shumë, kur ti e lumtur, unë gje shumë gëzim, festa e tet marsin, është për mamin tim. Reciton Viola. Si kërkoj kështë e bote përveç për këtë e së dora jote. Reciton Elajda. Shana, një është djevi, një është mami, një është babi, një jamu, një jeti, një është në nasi për. Reciton Katalea. Unë sot për të mësuese, ma për t'je në shkruaj. Shumë vargje të bukra për të recituar. Edhe në t'lës të parë shumë e emocionuar. As dhe e mëndim nuk t'ja të shkruaja. Ta një e me gëzura sepse ti të lizoj dhe mëndimën të ndë e shumë gjëra për mësoj. Reciton Fjord. Reciton Fjord. Besa të bukura dhe prinderit e mi. Njëra në shkoll, tjetra në shtëpi, njëra e mësueses, tjetra e nënës, të treja shkëlqyesi i drita e hënës. Tani radhën e ka Wendy. Merë mundu zyrat i bëri besniku, la fletojnë hapur dhe në lojiku, e mora fletojnë bëbot që të ledzoj, në që të fjallë të shkura e mungon nga e shkërë, për një shkërë që ti se vë, fjalla mik, bëhet tik, të bëhë kështu mërë e besnik, a e thuet miku tik, shipa shika dhe më keq, për një bëhë që ti heq, fjalla bujk, bëhet ujk, që të mikën bëshë me lot, do të flasë, po që të të thot. Reciton Gerajdi. Një nën të vetë me, një nën ka në botë, emër t'i këllon zëri saj, kur bije fëmija, ajo do t'i thotë që e se këzon zemra saj. Reciton Amelia Danushi. O nën e dashur, sa shumë të dua, ti shumë e dashur, me mua i tërguar, më kemë të suar, të cilën mire, që ale të tua, i ka me të gjuar, me shumë të shirë. Dë festa të bukra, dë prinderit e mi, njëra në shkollë, tjetra në shtëpi, njëra e mësueses, tjetra e nënës, të dy është kërqenj, si drita e hënës, 7 marsi në shkollë, 8 marsi në shtëpi, të dy e i qmoj, festa të auroj. Ti se marrë me petë mirë, se s'me latë i dështrirë, për shësë
shumë dashuri, më mësove mua, më mësove të shkruaj, të lexoj, të numëroj, në kurjetën time, unë zë të haroj. Tani le të dëgjojmë një recitim pa Kejsi. Dy festa të bukura, dy prindërit e mi, njëra në shkollë, tjetra në shtëpi, njëra e mësuesi, tjetra e nanës, të dyja shkëlqejt, si drita e herës, shtatë marshin në shkollë, tetë marshin në shtëpi, të dyja i qmoj, festa t'ju auroj. Reciton Ronela. Da 8 marsi, ditë e gëzuar, për nënët e botës, ditë e shënuar. Për këtë ditë e madhe, edhe unë gëzoj, me urime të shumëta, me nënë përqafoj. Në qytet zjedhim, lullet më të bukura, nënës t'ja dëroj dhe vrapoj si flutura. Reciton Fiorella. Dy duar të arta, shkojnë mësuar, numër të fjallet të gjata, që asi herë nuk arruan, mësova shumë tëra, fitova shumë njeri. Fjallet e para, e mësova mësues nga ti, për rallat ishë të bukur e këgët plok kutim, asi herë nuk do të arroj të dashur mësuesin ti. Reciton Briselda. Mësuese orese diturie, mësuese orese dashurie, ti mua mendin më ndriçove, ti mua me edukove, më mësove si të shkruaj, më mësove si të lexoj, prandaj unë të sot festën e 7 marsit të uroj. Por sot nuk mund të harrojmë edhe festën e nënës, njeriu më të shtrenjtë për këdo. Festa e 8 marsit, festa më e shtrenjtë për të gjithë shqiptarët. A ka dashuri dhe sakrifica më të mëdha se sa dashuria dhe sakrifica e nënës për fëmijët e saj. Nënat kanë një jetë ku sot u shërbejnë fëmijëve të tyre. Nesër janë ditët ku ne fëmijët e tyre të tregojmë mirënjohje ndaj sakrificës dhe lodhjes karshilesh. Një telefonat nga largë, një buqet me lule, pak minuta të shpenzuara me prindritar, ka një domethënie të madhe për këta njerëz ndaj të cilëve ne do të ndihemi gjithmonë borxhli. Le të ecim në hapat e prindërve tanë, në mënyrë që një ditë ata të ndihen krenar me ne. O mësuesi dashur, sa fort që të dua, ti gjithçka me vlerë je për mua. Unë mësuesen time e dua, e respektoj, dhe me shumë dashuri festën e saj unë do e festoj. Reciton Mariglena. Festën e mësuesës ne do të atmistojmë, lule më të bukra, ne do t'i dhërojmë. Vim të i mësuesja jo në buzë qeshë, në dhërojmë, kënë krare si flutër, mi disë gjushë nga me lumëtër, kënë nga shë në rinë e zime për të është, një fjale e mbër, rinë shë në rinë e zy, këtë lule janë për të. Reciton Meriemja. Sila Dude, ka emrin tënë, dësh për ty, moj nënë, s'ka emrë, nuk gjëndet, as kur se ka thënë, e vet nga Dude, që s'ka gjemba, jeti o nënë. Sila Dude të këson me nënë, s'ka emrë, nuk gjëndet, se ka thënë, e di nënë, e di atë emrë, atë Lule, di ma mësove, shqip me thënë, të dua, nënë të dua, ajo Lude jeti o nënë. Tani do të na përshëndesë Orestin, nxënës i Divjakës me kitarë. Thank you.
Thank you.
O mësuesit e mi të dashur, unë ju dua shumë. Pas prindërve të mi, më të shtrenjtit për mua. Për gjërat të bukura, gjithmonë na mësoni. Kur i kryejm detyrat, na përkëdhelen dhe thoni. Mësuesit e mi të dashur, unë kurrë nuk do t'ju haroj. Ndër virsha e tregime, unë do t'ju kujtoj. Kam tregimet e gjyshes. Përse për fjallë që logika? Logika i tërgoj njëri ju të tri ave primet e mendjes. Pas ka shumë fjallë të zosh me kjo logika. Më mësoni të qka tjetër më të bukur. Toni, të mësoni morali? Përse për fjallë kjo morali? Morali bë fjallë për autori. U të rëgon njërëse të jetë matur, duan fre pasioneve të tyre. Dhe, për të thënë të drejton, shkruat e andarë në zanore, dhe qua kështu sepse shpër i zëra. Dhe, në bashkë tingullore, dhe qua kështu sepse tingullin e marin nga zanoret, dhe shpër i unje dhe i bitin e zëri. A, E, I, O. Prekulli. Gërma A, fëmohet duke hapë gojën shumë. A. A. A, A. Jo, jashtu madhërin, por A, A. A, A. Gërma E fërmohet duke ullu pak gjohë përsh dhe duke afruar në ofluar me njëra tjetërën. E, E. E, E. E, E. Jo, jashtu. E,
e. Gëma i frëmohet duke ngritur pak gjuhën lart, qers, afër qelsës dhe duke afruar në flet me nga tjetrën. I, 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 i. Jo, jo ashtu malëri, po i, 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 i. Gëma o frëmohet duke e bërë duke e bërë gojë në formë rethi. O, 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 o. Tani provojni ti bashku së bashku. A, E, I, O. A, E, I, O. A, E, I, O, I, O. A, E, I, O, I, O. Jo, jo ashtu. A, E, I, O. A, E, I, O. I, O, I, O. Ju lutem, dua t'ju tregoj një sekret. Dëshiroj një grua nga një dere madhe. Dhe, do t'ju lutesha të më ndihmoni të shkruaj nga dy fjalë në një busullë dhe pasaj t'ja hedh të kremët. Shumë bukur. Por, dhe një fjalë të bukur ama, e? Pa dëshi, doni të shkruajmë në prozë? Jo, jo në prozë. Jo, armik, nuk e dua asë në prozë dhe asë në vargje. Më fali madhëri, por nuk kam mënyrë tjetër për veç prozës dhe vargu. Pse? Sepse ajo që s'është prozë është vargë, dhe ajo që s'është vargë është prozë. Si, kur themi në po këshu se vë flasin e qështë, prozë. Si, kur themë Nikoletë, si batoflat dhe skufit e natës, prozë është kjo? Po, zotëri. Për besë, ka më te për se 20 vjetë që flikam prozë dhe se ti kam fare, ju jam për zli tër jetë që më mësuat këtë. Të dashur nxënës, ti gjojeni me dashuri dhe me vëmendje mësuesit tuaj. Qam një për zotin, dhe dhe më shumë barku. Se? Po ja, hengra 3 pjata brosh. Në futa 2 pjata bamje, kishtë të bëhë gruja gjusë kile bërdzolla, i hengra dhe ato. Me 2 kile patate, isha mirë. Hengra dhe torta një të linje të quni, se kishtë 6 muaj aty në frigorifer. Sa hengra i kogë rrugini, më po në keqë. Se ti? A e shë, po se rrana në mëri. A, u një një karën. Po se rrë mele, takë. Bro, që një kizë? Jo, po së mëlle. Për që me jetë të tje? Po atë më këqe. Po shë, shkret jena shkret fare, kur gjithë shpive dhe nëmë. Thuj këshu se je beqarë. Po kur martosh, do thuj shqyr që kam pun. Se kush rri në shpi me gunë. Allora, we rap, we the BLO Sororo.
Devia se i sandro italiano. Sì, sì, sono italiana. Questa è la mia amica. Piacere, chiami Adelta. Pushe, me pas ka një vikime. Io mi chiamo Fatmir, in italiano buona fortuna. Shkurt, buono, miri. Questo è l'Elio. Sì, ciao. Piacere. E mi chiamo Vinovil, in italiano cola. E on va loupé la viola, bagage par nous, e vous parlez encore? Je suis madame, vous avez deux ans. Je suis madame. Je suis madame. Je suis madame. Comment se nomme plus, pas? Kur erdha fillim Tiran, më shani tërë ma lokët. O francez, o francez, dhe më tharë që është kjo francez që nuk di frengjisht. E më sotë dy lave, ka ishtë dikës, dimon. Skuza, kështë tre do prejtë of Tirana, pre favore. Yes, the center of Tirana, there is our bus. Po që? Du me di si shkojnë nga kashari Tiranës aty ka në të buzë. Si fillim do dilni në La Praka. Prema di tuta e La Praka. Pastaj drejt zogut zi. Pull drendro e Lucello Nero. Lucello Nero. E mëj. Pastaj o brënda në unaz ose drejt 15 kacit. O drendro l'anello, o drendro 15 caccio. 15 caccio? Sorry, if we take taxi, can we see beautiful things? Kushe, fat me marr taxi, a shonim gjana të bukra? Jo, jo, nuk ja vlen barra që ras. Ah, non e va la gravidanza, la fito? Për shembull ke pallate i muçore, ke pallate i meshigjeta. E pallate ku le freqe. Ke lumi lana. E fjule nga lana. O po, ke blokun, ke shalvaren. Ke bloku. Stjela shalvaren të në gjenë më shef. Italisht më la. La sharpa dhe prende. U po se ujtova, ke dhe sheshi fërëm, sheshi Skënderbej, fërëm Gjarpri. A, la pjatë Skënderbej, a fërëm Gjarpri. Thank you, merci beaucoup. How do you say thank you in Albanian? Si, rovsh dhe imbil gjitha. Rovsh. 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 No, no, rovsh, rovsh, rovsh. Rovsh, rovsh. No, no, rufs, rufs, rufs. Hajde i qojmë ne se këta s'ka vërti kjetër kur. E dashur mësuesja jon Marinela, gëzuar festën e 7 marsit, faleminderit për të gjithë kohën që na ke falur, për punën tënde të palodhur. Të gjithë jemi të vetëdijshëm se sa i vështirë është shoku yt, por ti ja ke arritur në mënyrë perfekte. Të mësosh është një gjë që mund ta bëjnë të gjithë, por vetëm njerëzit special din ta bëjnë këtë me zemër. Dhe kësaj here notën 10 e meriton ti mësuese. Donjëherë të kemi mërzitur, të jemi ankuar për detyrat e dhëna, por ti e di që mosha jonë është e tillë dhe ne nuk të mërzisim kur me qëllim. Duhet të mësoni na thua dhe ne e dim që ti e ke për të mirën tonë. Të urojmë festë të mbarë, suksese në punë dhe në jetën tënde private. Për shafimet të sinqerta nga të gjithë dhe faleminderit për gjithçka që na ke dhënë. Të duam shumë. Hajde.